Le drivula në ditëzije humb personin më të dashur. Reperi I njohur shqiptar, Le Drivula, sot ka humbur personin më të dashur, gjyshen e tij. Këtë e ka përtëditur nëna e tij, Gjelardina Vula, përmes një postimi emocionues në rrjete sociale shkruan: "Baba jemi mirë." Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sot ti mbyllë syt dhe të ledhatova për herë të fundit. Të dua, stambolesha jote për jetë, Xherushi. Për miqt dhe për ato që të kanë njoft dhe të kanë dash. Ngushëllimet I pranoj me SMS dhe telefonata kanë qënë fjalët e saj. Thank you.